الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. حمدي تقرم لتم الله والصلوات من محمد صلى الله عليه وسلم من بيشوك تذيذة تشيب أسلمة من دين ديتنا إكيامت دي أبرمندم س تلا اشتا فورما من تسيبن فورما الله نكا أبليغوه ما më huë një sen që është e kundër të Allahut, taguti. Fjala tagut, termi tagut, ishte e kundër të Allahut, qka është, zotit ton, i zinë në kakriue. Taguti është e kundër të asaj që Allahu gjellera është krius. Taguti është e kundër të asaj që Allah i ka urdhnu njerëzit. Taguti është e kundër të në gjdo aspekt me Allahun, subhanahu wa ta'ala. Edhe besimtarit dhe keme më huata në atë formë që Allahu subhanahu wa ta'ala në paska obligue me qëto argumente, me qëto fakte që Allahu i ka obligue të dërgum të vetë. Këto fjalë që i thejnë anë vlazni nuk janë fjalë të tona, janë fjalë dhe vepra të dërgumve të Allahu subhanahu wa ta'ala. Këtë punë Allahu subhanahu wa ta'ala nuk gëran në njerëzit si kur qifti jonë. Na vetëm jena për cjellës. Se fjallës Allahu subhanahu wa ta'ala. Kanë ardhë me shekuj dhe dekada, kanë kalu e shumë vite, ku për jamërë të Allahut e kanë shpjegu këtë meselë. Dhe përmendëm se, e pare ishte me besu njëri ose është e kotë. E dyta me elan. E treta me urejt. E katërta ishte me ishpal qafira besust e tagutit, dhe e pesta ishte armisimi. A ka argument, më rëzën dikush, a ka argument për të që ke përmendit dhe? Ka argument në surët u Mumtahina. Në surët u Mumtahina, Allahu subhanahu wa ta'ala përmend rastin e Ibrahimit sallallahu aleyhi wa sallam. Rastin Ibrahimit aleyhi sallatu wa sallam e poplën e vetë, ka qenë rast më konkret, më i qartë, ku besimtari në aspektin e fuqijës, Ibrahimi sallallahu aleyhi wa sallam, baba i pejgamberëve, ka qenë në kulminacion të dobësisë, i dobët kon vetë, hu. Një apo. Vetëm aja kon. Ska pas tjerë. Dhe pa Allahu Gjellu Ala e ka obligu Ibrahimin sallallahu sallam me këtë qështje. Ka thënë Allahu Gjellu Ala, lekat kanët lekum usvetun hasene fi Ibrahime wa lëdhina ma'a. Jo, musliman, e keni irnekin më të njërë të Ibrahimi. Dhe ato që ishin me Ibrahimin, kush janë? Lazit dhe Ibrahimin të nësën pejgamber të Allahut. والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كريثان بوبلت تفت إبراهيم يسمى الله إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله نايمة الدستانسون بريوف ومما تعبدون ذنقا يوت يو أذراني بس الله نمان كت بارن بولن لبسيمة تسقان وبيمة برمينسة بس تشارك براء بريء نجونا رابط ومفهوم i distancum, lark, si jam me ty, spajtona, nësë gjahë, eqë. Inna bura a, minkum wa mimma ta'budu në mindunillah. Allah i rëdhënoj, me e thonë këtë fjallë, me deklaru këtë fjallë, me vepru këtë fjallë, inna bura a, minkum, jam i distancum për juve, dhe nga ajo që ju adhoroni pas Allahot. Ka thonë djetartë e nejzdit, Allah i më shëroft, si kur që janë nëzansët e shqe më më të lobit, shiko këtu Allahu subhanu të rafilloj nga distancimi për njerëzë. Bura'a'un minkum për njerëzë. O mimma ta'budune min dunillah. Dhe nga jetë që adhërëni pas Allah. Dhe muhëm, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem e ka pas obligum mu distancu për Ebu Gjehlit, Ebu Sufjanit dhe Paris, së Mekës. Nga se kjo paria, kryesia, qeveria, partia, udhësia, këto janë ato që i vendosin kipat edhe putat. A gryesi i ka vendos ato puta? A putat e ka vendos gryeski? Kush ka në ka vendos? Dëmonon, kjo është meselë e qartë. Andaj Allahu subhanahu wa ta'ala ju folë njerëzve për meselët më të rëndësishme, tjera, kështë më rrathë, nga qka. Inna bura'u minkum, e në distancu për juve. Nas kena me juve kur gjo heqë. Nas pajtomi nas një pikë me juve. Qika dëmonon, ajo është një hile e madhe në kohën e sotit. Dëshërojmë për një thirësit. Dëshërojmë për një vipit të muslimanve, dëshirojmë për një personi i cilë është i njohër të musliman dhe
ka mundësi mja u marrë kokat njerëzve, ka mundësi mja u shpërlau kokat njerëzve, ta ulin në tavolin atë person, dhe ai mos distancohet, distancohet nëse me fjalëve të ndikon dikon, ai nuk distancohet për ti. Qëfar distancimi ishme paskon, nëse Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam kishme pranu me ulin në tavolin me ata, edhe kishme ba pazar lëqe për islam. Qëfar distancimi shkone? Andaj sallallahu aleyhi wasallam nuk ka pranue me ullë me ato njerëzë. Me bëhë pazar lëqe për islamë, asë njerë. Kanë më luftë, kanë më marveshje. Ama ato e në palë, ne e në palë. Ato e në palë, ne e në palë, muslimantë e në palë. Muslimantë kur njëherë nuk janë pjesë e qafirave, asë nuk guzonë më komile. Asë që ka ndodhë kjo një sëri dhe njerë. Muslimantë më komë pjesë e qafirave, jo asë njëherë. Pjesë e loja se qafirave, jo asë njëherë. Andaj, nëse shurit e shpia, me ndonjë edhe saj. Inna bura a minkum, ne jemi të distancum. Në ka fjallë të mi, dhe zdo. A rezën e kuronin, a e bësën e kuronin. A ne ka shpallë Allah, këtë kuron për mes Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. A rezën e ne këtë kuron. A falin namazën e kuron. Inna bura a minkum, ne jemi të distancum për juve. O mimma ta'budune min dunillah. Dhe nga ajo që ju adhuren pas Allah. Këtu, ka mund me thonë Allahu, prej Zotit që keni ju, o popull i Ibrahimit. Popull i Nejnovës. Mi po, mimma, në gjurë arabe, që këtë me thonë, nga gjdo gjahë që ju adhuroni, se shumë njën, plotin, me tonelata, vazhdimësi që esin trije, trije, emra, treja, zota trije, edhe kështu më rath, vetëm kanë me cikë njerëzit, sa dush, edhe gjdo herë kjo është formull, o mimma ta budun e mindu illa, ka farna bikum, ju kemi mohu juve, këto ka bëje pjesa e të këfirit që përmendë, ka farna bikum, يكيم يكون مهو يوفا وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء كفروا مسنيف هذا يوفا أرميسيا هذا وريتها شكون نا برمند ما تيار ميسين فونت أكتونا يد خنا أرميسيا بارا بس كان ثان دي تارت نزلت الله يمشرف كان ثان الله جلاله كا برمن أرميسيا إن قس أي نير يصير أرميسان إكاه وريتن زمر ذا يد شو ما سبقت يدود نبابا سنتاري أش وريتها قد بدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء قفلوا مسنيف هذا يوفا واش تشارت مسنيف هذا يوفا ارميسيا هذا اوريتيا ديري كور حتى تؤمنوا بالله وحده ديري ساتي بسني الله نون كيو نوك بوفوندون كيو مبيت فاشديمسي بصح برمني كتا الله جل وعلا حتى تؤمنوا بالله وحده ديري ساتي بسني الله جل وعلا بصح نقص شافيرات Kër të bëjnë marveshje me muslimant, ata nuk i humbën shpresat për muslimant. Shejtani, a humbë shpresën për birit ademit, shejtani për një gjamiës, për një gjemati, për një davetësie, për një hoxhe, a humbë shpresën e vetë të, të devion, nuk humbë shpresën e vetë. Edhe besimtarët duhet me të regu qartë tjerëve, hatta tu minu billahi wahda, dhe risa ju të besenja Allahut, një. Si të mëronë, kjo është një thirje, dhe rita ata njerëzit të cilët thrasin se muslimant jenë në kone me kësat. Dhe rita ata muslimant të cilët thënë muslimant, nejna muslimant dëpët, sëtë nuk kjena kuni farfuqie. Dhe të muslimant i cili e ka mujtë shejtanin në shpirtin e vetë, e ka mujtë shejtanin në mendjen e vetë, ka nga dhënjë shejtani dhe epshi i vetë, ka nga dhënjë e thirësat e kufrit në mendjen e vetë, para se dhënë ajë në fush, bile hiq, ala para se me dhënë në fush, ka nga dhënjë ata, kjo është një thirje, për fuqin që e ka pas Ibrahimi sallallahu aleyhi sallam, sa i fort të kombe, sa gjemot ka pas? A ka pas sa tutë në zuzi? A ka pas sa gjamia? A ka pas shumë njerëzjaj? A ka pas njerëzit fort mas? Re të kon? Edhe pe janë artë Allah, të në kon vetë. Kjo është millet e Ibrahim, kjo është feja Ibrahimit, sallallahu aleyhi sallam, e cila fej normal, e cila fej në kohën e sotit, rralë mund është me gjithë me zbatua. Ma dhe i dhamin sytë njerëzve. Ma dhe nuk kanë dëshirë me ndëgju këta. Ma dhe nuk i dëshirën ato libra që janë në gjuhën arabe dhe ata autorët të cilët janë përburgjë sëtë në botën arabe, Allah i liroftë të gjëllarë. Si kënë që është hoxha Ebu Muhammed el-Maqdisiu, Allah i liroftë. Kjo është ajit. A mundët dikush prej njerëzve, shkojnë gjenja si gjëllarë dhe më dhonë, si kanë mundësi me komentu këtë ajit? A kanë e komentë tjetër këtë ajit? A është mu të shabi këtë ajit? A është i paqarë këtë ajit? A ka shumë kuptime, shumë tefsirë këtë ajit? Apo është muhkem? Apo është ajit i qartë? Që Allahu Gjellale e paska shpallu Ibrahimit a.s. edhe paska shpallu Muhammedit a.s. tjetë kjo feja e Muhammedit a.s. tjetë kjo feja Ibrahimit a.s. dhe të kena shembulltir ato njerëzim. Ane nuk banë në besimtari, je të allel, me fillu mi marë sebepet, me thonë, me fillu
me mështet në ato sebepe të dunjas, ku thot, na s'kena fuqi, s'mujna me bëkta, jo, e ka obligim. E kanë obligim musliman, një pjesë e muslimanve. E kanë obligim me shprekta. Jo kërë musliman, farë kifaj është kjo. Një pjesë e muslimanve, pa titre kanë obligim me shprekta, e tjetë, ndoshta, se kanë ndërë që obligim. Ama Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem e ka zbatu këta, o këni fort, në me ke, sallallahu aleyhi ve sellem, e ka shprekta, e ka thonë këta. E tjetë prej sahabëve ka thonë mëzdinë, s'ka nëve, kërëshe islami, shumë prej sahabëve. Sepse, vëzni, gjdo thirje, e cila është e fshetë, është e kotë, s'ka mundësi me egzistuaj. Gjdo thirje, nuk ka mundësi me egzistu, asimilohet gjdu këtë prej sive të njerëzve. Ajo që deshta me forësët, është një ashtu vazhdimi i kësaj, edhe një fjalë që duhet të përmend patjetër, vllaznit të cilët i ndëgjojnë këto pika. Kanë të bëjnë këto pika me mohimin e tagutit. Domethënë, unë si musliman, apo si nëse duam të shpëtuam me mohu tagutin janë këto pika, jo për të shpallë çafira njerëzit. Sepse te na musliman, të shpallë çafira njerëzit, ka kapitin të veçantë që folet në babë tekfir. Kapitin e veçantë që fol për rregullat se si shpallet njëri çafira, është mesela tjetër. Kjo këto që u përmendën këto pika, 5, ka mundësi dikush prej muslimanve, asë njënën mësë me pasë. Edhe më konë musliman. Ubej ibn Seluli, këne ndëgju Ubej ibn Seluli, Abdullahun, e cilja konë munafik, në konë e pejamerit s.a.s. kretari munafikave, për të cilën e bërë ka shpallë shumë ajete, Ubej ibn Seluli, asë parën, asë dytën, asë tretën, asë katëtën, asë presën se ka pasë. Asë që ka besu se, taguti është i kotë. Asë që ka lanë taguti ndë njëherë. Asi ka shpall qafira, asi ka urrejt, asi ka pas armësi, s'ka pas armësi. Mi po prej ashtë në shtirë sa musliman, a ka falë gjenazën Muhammedi s.a.s. Ja? Ja ka falë gjenazën. Nga se në islam, a i zi shtirët sa musliman, të na musliman. Kjo është e përket dispozitën. Por këtu flet hoxha, Hamudr Khalid, i Allah i lirohë nga burgu, flet për punën e asaj se njëri në ditën e gjykimit, nëse do me shpëtu nga zjarëmi i gjehenemit dhe mës me shku pas tagutave që dhe t'i ndjeki njerëzit në të me gjekimit, Allahu Gjellewala gjdo taguti dhe t'ja mundësën me shku të gjemati vetë. Gjdo taguti ja mundësën me shku të gjemati vetë dhe gjemati e ndjekin për gjehenem. Shkojnë gjehenem dhe vjenë Allahu Subhanu të në formën që nuk e njofin besimtartë, besimtartë nuk shkojnë. Diri sa Allahu Gjellewala e ngritë për erdën e vetë edhe shohi njerëzit Allahu Gjellewala muslimantë. A kjo të në nëmbet, Allahu subhanët alë besimtartë. Allah në mundësot me konë prej njerëzë që e shohën fëtire në allot, subhanët alë. Me po këtë fëtire për malatë Allahu, këtë sen të matë Allahu subhanët alë, këtë ndërë të matë, Allahu gjellarë, nuk është një seni vogëllë, vëzni, seni madhë është. Ama pa tjetër duhet me realizuë, me kajluë këtë pëngesë të malatë të kufrit të tagutit. Mesele tjetër, është ajo se termet të besimit që Allahu i ka shpallë në Kur'an të Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem janë terme precize definicione dhe mësohën e njëtë me definicione me punua definicion ka, për zdosën si kur që janë termi islam edhe shirk islami dhe shirku janë disin e të kundërta islami dhe shirku janë disin e të kundërta islami dini jonë që në krenohme më ata, alhamdulillah inë të dina indë Allahi l'islam feja vetë me pranumet Allahu gjelera është islami kjo fjala islam, a ka definicion? Është, po. Ka definicion të vetin mundabit i cili është preciz dhe nuk guzon besimtari me te i kalu ata se po e te i kaloj atë definicion ka mundësi me ronë shirk ka mundësi me ronë shirk islami të njerëz të njerëzit në mendje sot që që konsiderojnë i thonë vetës musliman islam apo? Të njerëzit në sokak nëse vetë qka islami musliman qka që usos të Allah ma që shto veç Valet Allah që shtë nuk ka Në Kuran nuk është shtu Ndryshë është Ka i marrë në argumentet dhe definicionet da Ishtë ati Kuranet Jo si kur që shejtani va parafetron njerëzën mendje Vase kjo është lufta shejtanit Ta devion Ta devion Ta ndryshon kuptimin e islamit Pas të ti thuj vetës 24 saat musliman 60 vetë thuj vetës musliman Problem është Ty në preja është e na muslimani Alhamdulillah Me përta Allahu a i musliman, kërë në mesele këtë tjetër. Andaj, termet islam dhe shirk janë definicione. Ka thonë këtë hoxha, përrajë Allahu anë, o mërgji u esma i shërëije, emrat e shëriatit, si kur që është emri musliman, emri shirk, apo mushrik, emri qafir, emri bidatqi, emri fasik,
Të gjitha këto emra kthehen në ato definicione të shëriat të islam me islam. Wa men lem jefruk, ju ferrik, dhe kush prej njerëzë nuk din me dalua këto emra me zveti, dalle, dhe vion nga rruga Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe bjen në ban pjesë në fjarën Allahu Gjellewala, el Arabu ashaddu kufran wa nifaka, Arab bedevit, në të kohë, kanë qenë në kufrin dhe nifakun më të lartë. Dhalika bi annahum la ya'lamuna hududa ma anzala Allah. Nga sa ata nuk e njohin definicionet kufit që Allah i ka zbrit te Muhamedi sa. Kan pas kufr vëllai, kan pas nifaq. Munafika janë kanë, kanë ardhur te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam janë shtir. Qalet al-a'rabu amanna, kanë ardhur te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pa i prit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kanë, o Muhamed, kena besuar dhe na jena musliman. Domthon faktikisht do me thon, o Muhamed, edhe na jena musliman, edhe dini deva ka, a ka ne tok diku na. Që shtu e në kanë ato? Kanë po që i pasë këtë muslimant, ju ka dukë si punë mafia, jo, dëmëron, edhe na jena mafiash, edhe na jena me juve, s'ka problem. Berrim diqka, a ka me hangrë diqka, a ka me pi diqka, a ka në isen për me marë për muslimantëve. Kanë fanë këto jipë kanë, këto kanë naiva, super kanë apuna. Shkojnë të këto. E Allahu Gjellar ka zbrit ajet, ka thënë, el Arab e sheddu kufra në nifaka. Arab kanë nifak të madhë. Nifak të cilin nuk din me shmekirat. Së kanë ditë me shpikirat. Pej helikoptera pa i një foki. Pej në avion është pa i një foki ative. Apo munafika tjerë kanë orë të pegamerës në të thonë, në shhedu enne kele Rasulullah, dëshmena se ti i dërgumi Allah, pa i vetë kërkush o vazni. Pa i vetë kërkush, shumë munafika të kanë bo në të zaman. E këto munafika e kanë pas islam me veti, me shpëtu ditë me gjikimit, vë Allah s'kanë pas. Islam me veti, jo islam prejasht, si cilit kamoflash dhe me shicat. Krejt janë dosit Hollywoodit. Ose sa më bëk. Me po mrendi, e mrendi Allahu i gjikon njerëz me mendi, jo me jasht. Me paskon me jasht e Buxhehli e Firauni e këtë kishin pranuar. Si shkon problem. Po ata kanë pasni troburnie e se kanë pranuar. E tjerë që s'kan burni e pranojnë edhe pastaj nuk i mojnë principet islamit. E këto shehu Allahu i roft na përmend neve se Allahu subhanahu wa taala i paska vendos të definicion. Dhe i ka treguar se çka është Islami. Tash dhe të përmenim shkurtimi qka është islami. Ka thonë Sheikh Muhammad Abdullahi Rahimahullah, el-islamu hua, islami është el-islamu lillahi bit tauhid. Ti dërzosh Allahut me tauhid. E para. Ti dërzosh Allahut me tauhid. Dhe me thonë, nëse i ban shirkë Allahut, ti nuk i musliman. Nëse i ban shirkë Allahut, ti nuk i musliman. Sa që kanë thonë imam të nejzit, Allah me shiroft, kanë bisa rast të ndunja gjatë historis. Njeri jo është mushrik, njeri është mushrik, qafir si thojnë anazi. Po të kanë thënë qështo. Edhe disa njerëz janë mashtru më brapa kërë kanë lezu, ka thonë, e, ki, qafir s'kana ki, në mëndon kana musliman. Ka thonë, jo, jo, nësa aj qafir nuk ka, mushrik ka sigur, në islam nuk ka hije. Nga sa aj njeri cili i ban shirkë Allah, s'ka mund si me ka musliman. Aj njeri cili i ban tavaf, rëzvorëve. Aj cili brejnë kurban, për dikatetra pës Allahu Gjellewala. Aj njeri cili i ban shirkijatët më dhoja, aj s'ka mund si me ka musliman. Prandaj, pika e parë, në definicion, الاستسلام لله بالتوحيد درزي الله ما توحيد والانقياد له بالطاعة التي نشتروش الله من رسبكت درثت تيب رياش دوش مكون مسلمان وينشتو الله بو نكبات نشترين ده الله زر سيكور تيكا شوم بري خجدار نبطن عرابة صد تي يكونسدرو ينير تي نكفال أسني نماز كل نيان نيثن أبد أسني ذكر أسني دت أجرم أسني سنت في إسلامي أسني حاج أسني عمر إزاي مسلمان الله يسا مسلمان. A njëri cili punën e ka zero, nuk ka musliman. Ska duhem islamin. Walin kiadu lehu bit ta'a, wal beraatu mine shirki wa ahli, e distancosh prej shirkut dhe ihtarve të shirkut. Këtë e katrasen e definicion. Istislamu lillahi bit tauhid, dërzeju Allahut me tauhid. Domon, shirk musliman Allahut. In kiadu lehu bit ta'a, nështreju Allahut me respekt. Wal beraatu mine shirk, distancoju gjatë jetës tonë gjdo herë prej shirkut. Largë shirkut, nuk on? Wa ehlihi dhe i tharve shirkut. Se ka mundësi distancojsh prej shirkut, ama prej shefit të shirkut nuk largohesh. E shirkut ka shef dvetit, ka gazdalar. Ka përdo një ato hirakit që i shkojnë derit, ato shosërit e mshef të masone, kanë kalfën e vetë, qirakin e vetë, puntorin e vetë, izmeqarin e vetë, robin e vetë. Edhe kështu më ratë, deri sa mrinë, deri të nëj rejtar i derës diku. Prej rejtarit derës, deri të ajmë. Krye bashi ma i matë ata që e ka. Shkon kështo. Të gjithë të janë kudëm. Janë rob. Janë hizmeqar.
që i bëjnë hizmet tagutit. E besimtari nuk guzon të parë. I dorëzosh Allahut istislami lillahi bit tauhid. Dorëzoj Allahut me tauhid. Enke yad lahu bit ta'a. Nashroj Allahut me respekt. Wal bara'atu min ash-shirk. Largoj prej shirkut dhe prej personave të shirkut. Wa ahlihi, pranarëve të shirkut, ithtarëve të shirkut, pasuesve të shirkut. Muslimani me shkavin, a dikur mund të mendet? Muslimani me shkavin mund të bëhet vetëm për mi vodavet. Për mi vodavet po, ban. Ama muslimani me ndetë me shkavin nuk lejo. Ama ma dje me ndetë me shkavin kontra muslima me luftue, me shpionue, me shkirë lënta, e me luftue, e me vra, e me alith durt, edhe kështu me rath, kjo është, s'ka të bëj me islamin. E lozni sot, një numër i madhë njerëzve jetë daun e islam, pretendoj islamin. Ama e kanë islamin e realt, kështu mesele qeter. A e kanë këtë islam të realt definicioneve, në kanë fjallë të mija. Kjo është thirje dhe të gjithë ato hoxalar që thirën të Sheikh Muhammed al-Wahhabi, thirën selefizu, gjithë ato hoxalar. Kjo është definicioni që ka thonë Sheikh Muhammed al-Wahhabi islamit, a ka dikush kundra këti definicioni? Kjo është definicion i nxjerrt prej ajeteve kuranore, definicion i nxjerrt prej haditheve, dhe prej veprave të sahabëve pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, duhet më mësu përmend këtë sinë, nëse mundi më mësu, mësoni përmend, edhe dije se çka është Islami. Prandaj nuk është Islami ajo që mendon njeriu gjatë rrugës, po Islam valla musliman, vetëm musliman më kon. Islam me tauhid, Islam me respekt, Islam me distancim prej shirkut, edhe prej iftarëve të shirkut. Katër sinë këto, po nuk i plotësove, nuk i të bëjsh me Islamin asnjëherë. O sallallahu alejhi wa sallam Muhammed wa akhdamana. Elhamdulillahi rabbil alamin.